pyes diçka. Po. Ti je në Karbunarë një pronar biznesi. Jo, mor, jo, ça biznesi një kasolle e vogël. Po, një biznes i vogël, po, biznes fshati le të Po. themi. Ja vlen në Karbunarë që të merresh me biznes. Fare. 3000 lekë kam hedhur unë që në mëngjes deri tashi. Po aq popull janë. Sa vite ke që merresh me biznes? 20 vjet kam unë me këtë. 20 vjet. Edhe asnjë gjë s'kam bërë. Po në 20 vjet, situata si ka ndryshuar? Ma Po, përshkruan? ka ndryshuar shumë. Me rrugën thash ka ndryshuar shumë situata. Është rritur mirëqenia, familje më familje. Po ndërkohë, 20 vite më parë, ti e mban mend realitetin tënd personal, nuk Po po kish 20 vite më para këtu kish popull shumë. Sa sa shisje 150.000 lekë xhiro. në ditë, Po. Sot bëj 30.000, 40.000. në ditë. Po. Do me thënë, po më thua që 70% rënje. Po, Po, ta zëmë. po, po në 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 tregti po jam drejt mbylljes, nuk e ndon.